Dhe tani janë nga ato momentet ku unë e bëj emisionin dhe për kokrën e qefit tim, jo vetëm për ata që na ndjekin, sepse vin personazhe cilët kanë një të përbashkët, mund të kenë zëra të ndryshëm, kanë një të përbashkët. Në fakt janë dy. Një është fakti që din të këndojnë, dhe e dyta, kudo që shkojnë, i duan dhe i duan tërkasi njerëzit pafund. Dhe ai është realisht stari i jugut. Zoja dhe zotrin vjen Ylli Baka! Hajde të keqe! Hajde të keqe, në? Ku kam? E doni, E doni, Te Felena, ngordi më të direkt te Felena? Te Felena, po si e? Ke, mirë. Po të duan pa fund. Po ti duash, do të duan. E vërtet është. Po përveç se po ti duan, se ka dhe tjerë që duan ti duan, po si duan ata mbrapsht. Po ti, kur këndon. I këndon, e këndon goxha fort. Unë këndoj, shkruaj dhe mendoj vetëm për këngën. E vërtet është. Sa vite u bën? Shumë vite, vajtën rreth 11 vjet në treg. 11 vjet në treg, nuk jam pak. Shumë mirë, ja. Mirë, e kemi klipin? Kemi klipin? Okej, ndjekim pak klipin e ri të Ylli Bakës, edhe pasaj kthehemi në studio që ta diskutojmë, sepse në fakt është pak problem ta kapësh Yllin vërdall, sidomos në këto festash, po shansi i madh sot e gjetëm jetë arena apo jo? Sot jemi flak. Flak, do e djegit e arena sot. E kapëm sot, se nesër prap ikën në Greqi, në Itali, në Australi, në Amerikë, nga sikin. Bën një të bukur Ylli, po dhe sepse njerëzit e thrasin atje ku ka shqiptar. Mirë, ndjekim klipin e tij të ri dhe flasim për klipin, për karrierën, edhe të njohim pak më shumë për atë që në fundit tani është një ndër njerëzit më të fuqishëm në muzikë për sa i përket muzikës popullore shqiptare. Ndjekim klipin dhe kthehemi. Shto do të baka këtë herë, njërën zja pirakin, përëndit të pinë në verë. Ca e din e ca se din, shto do të baka këtë herë, njërën zja pirakin, përëndit të pinë në verë. O, shoka, nuk ka si vera e ta shuris. Vetëm vera ta shtën jetën, ndaj dhe Zoti Krisht një herë, mori uje bëri verë. A e dini të vërtetën, vetëm vera ta shtën jetën, ndaj dhe Zoti Krisht një herë, mori uje bëri verë. O, shoka, nuk ka si vera e ta shuris.
më lë të puth një herë, të më dal e shkreta verë. Dhe kaq duan shqiptarët dhe le pas bën kohë hip-hop, R&B-a, teknologjia, house-i, shkërmoqe fare Kordelylli, super këngë, bravo, një duar trokitje. Tani unë e pash për e të parë sot, nuk e kisha parë, kush është djali me cilin këndon? Kjo është një miku im që kam shumë vite që punoj me të, është tasteristi im, edhe këndojmë bashkë. Kjo është Ilir Suku nga Fieri, ose Ligja, si të Ligje, përshëndetje Ligje, bravo. Ligja është te Arena, po monton me. Te Arena, s'ka gjë, shef për transmetim. Këngën kush i ka realizuar Ligja? Muzikën Ligja, orkestrimin e ka bërë Klodian Qafoku. Klod Qafoku, e përshëndesim dhe Klodin. Me tekst Arben Dukës. Bravo, dhe një duar trokitje për Ben Dukën do doja. Se ka bërë goxha tekstet. Doja të përmendja dhe një nga klarinetistë më të mirë Shqipërisë që është Mjeshtri Mat Shabanqela, që unë kam për shumë për zëmër dhe për shumë për kënaqësi që ta përmend në këto emisione kaq bukur, sidomos tek figurë, o Arturi e figurë, thonë. O Arturi e figurë, o Ylli je star. Dëgjo, o Ylli, tani ti the që kam mbi 11 vjet që jam në treg dhe përgjithsisht ku përmendet Ylli Baka, përmendet muzika jugu, po në fakt ti këndon, nuk është se... Unë gjithë jugut i kam kënduar. E ke kënduar, pa fund. Kam mbaruar me qytetë, po filloj me fshatra, me komunat. Jo, i ke kënduar jugut dhe ke ruajtur identitetin tënd. Si e filloi Ylli Baka? Unë kam filluar shumë shpejt. Kam filluar vjen moshën 17-18 vjeç, kur kam qenë në Poliçan Skraparit. Kam bërë shkollën mesme, edhe ndërmjet Beradit dhe Poliçanit. Dhe kam filluar me një mikun tim duke kënduar kitarëve aty te pallati në autobus. Edhe ai ishte kitarist shumë i mirë, unë i bija baterist atëre, nga ato kohët e vjetra, 86-87. Para se të binte. Pastaj shkoj, kur ktheva nga shërbimi ushtarak, kthehem në Maliaj. Ai dhe atje gjeta 3-4 shokët e mi që bëmi grup deri atëherë 92-shin. 2 starka me Maliaj. Pastaj një të marrë çantën në krah, i ka unë si gjithë refugjatët. Edhe kthehem në 2008. Por gjatë kësaj kohe unë kam punuar edhe punë, si të gjithë. Si goni dhe ti? Po si goni, si të gjithë tjerë. Edhe nuk e mohoni këtë fakt, më pëlqen shumë këtë fakt. Nuk e fshini këtë pjesë të jetës, se përgjithsisht e fshin, thonë, ja, më kemë ashtu, ndërkohë e thoni, kemi punuar, kam bërë gjitha. Nuk kam punuar se kam qenë ai punëtor i madh. Unë kam qenë shumë dembel, po për muzikën nuk isha kurrë. E sa, po të them diçka që ndoshta nuk e beson njëri. 2004 ishte viti i Olimpiadës në Athinë. Po. Edhe ishim të detyruar që të punonim, që të bënim siguracionin për letrat, për dokumentat. Edhe kam punuar edhe 2 muaj, 24 orë. Fundjavat, sepse edhe punoja në darkë me artistë që vinë në Shqipëria, kupton? Si instrumentist, edhe ditën nuk mund t'jepja që mund të punoja natë, kuptoti dhe pa gjumë, pa për që... Vërtet? Po. Po mirë, punoj si baterist, po vetë pasaj kur vendose që ti të dilje? Në momenti që unë punoja një punë tjetër që në rrugët që bëshin, ishim 10 veta që bërnim vizime rrugës, aty pësojmë një aksident me një makinë përpara. Njëri vdi që unë shpëtova, atëherë i thash edhe Xhezit, i thash ikti shoku dhe puna jote, unë fillova me pjesën të këndoja. Ndodhi aksident? Ikua jo, janë ndjerat të vjetra. Pas ke shpëtuar? I mori xhaketë vjetra të gjitha. Dhe aty ndave mendin se ti do merre vetëm me muzikë? Se ndava mendin, ishte ndarë mendja më shpejt, po aty fillova... Jo, muzikë që të këndoje ti vetëm, jo si thjesht si baterist. Edhe incizimet e mia të parë kanë qenë mbi baterica. Po. Ka karakteristikë shumë i fortë. Thash, inshallah bëjmë edhe. Dhe ku ka qenë koncerti i parë që ka marrë pjesë Ylli Baka? Dhe cilën ka kënduar? Jo, unë ka marrë shumë shpejt koncert, gjënë në 90... Jo që ke kënduar vetë ti? 98, po vetë këndoj, edhe këndoj edhe i bia Xhezit, po që ka qenë 99-ën, 2000 që kishim një lokale, kishin ca miqtë në Shkodra, edhe unë këndoja çdo të diel. Edhe për çudi dritës, unë kisha shumë shoqëri dhe atëherë çdo diel unë e mbushja lokalin. Po në 2006, 2005, 2006 kanë qenë koncerti im i parë që unë kisha përpara shumë njerëz, 1000 veta, 500 veta. Ku ishte? Në Athinë. Në Athinë. Dhe ban më ndër këngën e parë që ke kënduar? Më vjen mall për te Pelene, tha dhe zonja aty. Hajde, ta dëgjoj çik. Më vjen mall, moj, më vjen mall. Më vjen mall për te Pelene.
E dërë, Te Velena, baba to mori me radhë, pasaj filloj pleqeria, ku ka rridhë do pikoj, lëmo zotë rroj, me radhë, me edhe radhë. më vlora me përkurore qanët. Ajo ishte si ajo kënga jote, hapi kratë shqipe, qindvetori. Më vlora me kuror kur është bërë? Kur është shkunduar? Vlora me në për qindvetorin e pavarësisë. Qindvetorin e kënë nami është bërë dhe për atë. Mirë, mos mi digje etapat. Pra ti vedose dhe t'i rregullojmë prapë, mos t'i Jo, se duat të marim maksimumi nga intervista. Mirë, vi prapë, mos kimëra. Po, me kënaqësi, po ti si e të premteve këtu, përgjithsisht që jashtë. Sot e arena bëhet nami me Ylli Bakën, kështu që shkoni, digjoni nëse doni muzikë vërtet mirë dhe ju pëlqen muzika e Tabanit, sidomos ajo e jugut, ky është njeriu i dur që duhet të dëgjoni dhe jam i bindur që do kënaqeni. Tani, ka shumë njerëz që këndojnë në përrethe, këndojnë në çdo cep të Shqipërisë, këndojnë dhe në diasporë muzikë folk, ose jug ose veri nuk ka rëndësi. Po shumë pak ja dalin të bëhen pra të famshëm në gjithë vendin. Domethënë janë me gishta. Ti si ja dole të ndërtosh, po them, brandin, emrin tënd, si Ylli Baka? Se ti e di që ka pafund. Domethënë mjafton të shohësh nëpër Facebook e gjëra janë ato posterat ku ka mira këngëtar, në Greqi, Itali, domethënë shqiptar që pretendojnë që këndojnë. Domethënë si e ndërtove ti? Kurse unë ti të them që Ty është këta. Talentet janë shumë pak. Po. Unë ti të them që emrat e vjetër të muzikës popullore që për shembull, pak në brezin tonë që na kanë rritur, ata janë akoma në treg. Apo jo, shumë mirë. Absolutisht. Ti duam edhe ne sot. Unë ja dora sepse, si thosh, këndova ashtu si këndova, e ndërtova vetë atë pjesë, tani e kuptoj që aty është ajo pjesa e këngës time, edhe i bëj shumë ismet, si tonë, fjalë popullore, rrugës time. Ti nuk e tentuar asnjëherë të devijosh nga stili yt. Domethënë këndon atë këngë folk të mirë. Kam kënduar edhe baladë shumë të bukur, kam kënduar edhe një nga këngët më të bukura dhe më artistike është kënga Djemtë të Borës. Me Kam kënduar me madhe Mariana Leka. Që ka bërë Adila. Po, që e përshëndes Adi. Ishte një këngë madhe. Se kam thënë në fakt, bravo Adi, është një prej Djemtë të Borës, edhe ky videoklipi është shumë i realizuar. Kush e ka bërë videoklipin? Videoklipin gjithmonë historikisht ka punuar me Bledi. Ka një maç ti e pas ke bërë atë videoklipin? Jo, Se dia. me Babalin. Me Babalin, bravo. Bledi BFS nuk është shumë i njohur, në fakt mirë bën se nuk është i bukur. Nuk është i bukur që të dalin nëpër kamerë, kështu që pse nxjerrim, po e njohim dhe e kemi xhan. Bledi BFS është një prej njerëzve që e ka ngritur një perandori të vetën në një treg kaq komplikuar siç është ai videoklipeve. Po e përgëzojmë, neve këngëtarët e përgëzojmë. Jo, bravo. Një duar trokitje se sa kemi bërë kur që jemi Bledi. Me dhe Max Productionit. Dhe në fakt ka bërë një punë shumë bukur. Tani unë e kisha haruar, po të ja japim nderin të gjithëve ta dëgjojnë. Ai teksti është shumë i dhimbshëm. Ai tekst flet për tekstin kush e ka bërë? Mos e ka bërë Pandilaço gjë? Jo. Me Pandi nuk kam bërë asnjë tekst, Pandi e kam shumë mik. Okej, po kush e ka bërë? Nuk më ka bërë një tekst. Shumë e bukur. Atë tekst e ka bërë një miku im nga një rapsod nga Gjirokastra. Posh. Emrin e ka Abbas Goxhaj. Okej, ne se e përshëndesim, meriton. Edhe më thot Beni, më thot kush e ka gjetur fablun dy male ngjitet malit. Po. Tani edhe në çik vet jam çik pak kështu, ke pasysh. I fut duart dhe ti vet. E kishe, domethënë është frymëzimi yt. Ideja e ka. Frymëzimi im. Po, kur e dëgjoj Adi këtë pjesë më thot mua aty rriti se mos u merr me këtë punë, s'u do të gjej edhe gjeti. Do na e këndosh pak pjesën tënde? Po, patjetër. Prita, këtë do ta nxjerrim këtë. Do ta nxjerrim në Instagram. Do ta nxjerrësh në YouTube? Në YouTube. Do ta nxjerrim në Instagram. Atëre pritet ta vëlloj. Okej, jepi. Sa i madh je. Po ta marrin vesh njerëzit e burr, një na vjen luks. Jep. Dy male i ngjiten malit në një natë të me të borë, dy vëllezër, dorë për dore, lule pa, vënë kuror, për kja thuan, njeri tjetrin, kujtja lan, amanetin, ku si qoj, haber të gjorës,
Luleo, diente de boras. Bravo! Dhe normalisht, po videoklipet ti ke investuar. Domethënë nuk se ke bërë Po videoklip. gjitha lekët që bëj këngë. Ja me lek bën më shumë se videoklipe fajta. Edhe duhet fitosh lekë, pse artistët e mëdhenj meritojnë lek. Për videoklipet ke investuar, nuk ke bërë videoklipe thjesht dil para një kamere dhe hop siç bëj zakonisht. E ma ashtu i kam bërë. Unë për 4 orë gjiroj ikip, Po sinqerisht. këto të rejat janë gjitha profesionale. Po mirë, Bledi ka bërë kamerat reja. Ka 5-6, janë me vërtet profesionale. Gjithashtu ke bërë dhe një këngë me Vagën, e cila ishte për djemtë Do këtë fala nga Vaga sa po piva një kafe para 2 orë, sinqerisht. Edhe ke bërë dhe një këngë me Unë e të. se ka vdekur edhe babaj para sa ditës, se kësha takuar, edhe... Kujt i lindi ideja për ta bërë një këngë me Vagën? Shiko, Vaga kisha një vit që më thoshe do bëjmë një këngë. Po, Vaga si Vaga, vetëm për qeshë. Edhe Vaga vetëm është. Kam bërë diçka, thot, të Mozi, Kozeli edhe Devoxi. E bukur ishte, shumë e bukur, por më thot mua të pëlqen? Po, unë e kalova ujë në ande, prap të vetja ime. Sigurisht. Edhe ajo ishte një la shumë e bukur edhe unë, më ka marë malli, o më ka marë. Më tha ma shumë e bukur, më tha ma. Edhe kishim ca aty të komuna, ke pas fshati kurrime. Po? Edhe ishin e mine të gjoni vetëm të edhe qani, po qani njerëzim, tha mu. Qakani, thash në Allah. Edhe kodun, dhe në vajti mëndje që ishim, po shkonim në Evropian, thash pëse nuk bëj një për këta vulkanësit. Edhe i fut një fund aty, leri djem dhe mi të ven atje. Në nderua, erdhen këtu. Të nderuar në quna. Mirë, tani kur ikën në për ato koncerte, tani ti koncertet gjitha të bukra janë, po a ka një koncert që realisht ti në 11 vjet të rëngjethet dhe ty mishi kur e kujton? Një koncert, mund të ketë qenë dhe një mbrëmje, mund të ketë qenë dhe një moment dasme, nuk ka rëndësi, po një koncert që vërtet ka emocionuar me shpirt kur e kujton nga të gjitha ta ai të vjen i pari ndërmend gjithmonë. Më ka për pak keq, po. Jo, nëse ka. Ka patur shumë koncerte, nuk mund Apse të vërë dalloja, dyshime, se emocionë gjithmonë kur del para skem, po ndoshta ka qenë, ku dëgjoj, një specifika, një njeri që të ka bërë të emocionohesh, një moment. Shko ka shumë njerëz që vinë në karroca, edhe unë i ndjej shumë njerëzit të tillë edhe prekem shumë. Njerëz me aftësi kufizuar. Po, patjetër, edhe ai vetëm këngën time dëgjon ose koncerte që thotë që baba im kishte shumë qejf që të dëgjonte, po nuk dëgjoi herë më neve. Kupton, me shumë gjëra të tilla. Ka situata të tilloj. Situata. E qartë, po me femra ke bashkëpunuar? Po pse Mariana ç'a ishte? Përveç Mariana, dakor, po them me muzikë popullore. Sigur s'ke shumë këngë me femra? Po, kam. Për me kë? Kam. E shef që s'ke shumë? Kam. Është një këngë që thot jam një djalë një japanxhi të komuna rrim në shtëpi. Merisa Dragoshi. Se kam dëgjuar. Që doja nusën në Tiranë. Super. Se ke dëgjuar, është komuna e Parisit. Se kam dëgjuar. I ke bërë këngë komunës Parisit? Po normal. E si është? Mirë, po ti? Jo, si është kënga ma. Jam një djalë një japanxhi të komuna rrim në shtëpi. Si t'ja bëj hallit që kam dua nusën në Tiranë se bëjmë na koni spoli neve? Po. Fudhme në Tiranë. Jam japanxhi të komuna përgjithsisht nga jugu, që shumë e çuditshme, gjithë berat, fjertë, skrapar, janë të gjithë në rina tjetër. Mallakastër, Tepelen, Mallakastër, Tepelen, gjithë të komuna. Gramsh, po, Kors, po Grades. Ore se ka shbërë shumë histori fakti që ti ngjan kaq shumë me Gonin. Ka ngatruar njëri Gonin me ty apo ty me Gonin? Po pyet Gonin. Ngatrojnë shpesh? Qa e kem thonë ma të gjithë? Po qa e kem? Edhe thash, baba im dhe baba i Gonit janë burra. Sa avantgarde ju me Malia që atë. Në fakt ylli e ka të qeshtur në qëndrimin kanë shumë njëta dhe në ka një Goni të do fortë në fakt. Duhet. Edhe ti do fort. Dhe përgjithsisht kur këndoni bashkë edhe ai ti imiton në mënyrë perfekte. Po dhe ti ke marrë që kjeni ati. Gjithsesi zërin tënd se ka. Po a ke tentuar ndonjëherë këngë të veriut dhe këngë Shqipërisë Mesme? Shiko, unë për qef them po. Për qef. Koncertet edhe dasma që kemi bashkëpunuar, po koncertet më shumë janë nuk shkon vetëm një tref, jug vetëm, kupton? Kam shumë edhe nga Veriu, edhe nga Kosova, edhe nga Maqedonia, edhe nga Shqipëria e Mesme. Jo që unë kam denjur shumë kohë në Athinë me miqtë e mi nga Veriu dhe kam mësuar shumë këngë ata.
Si nga Veriu dhe nga Shqipëria mes. Po them që në një publik të mirë që është shumë respekt i këndosh një këngë Shqipërisë mesme apo këngë të Veriut. Po, edhe tani kë këngë Shqipërisë mesme ke qefti? Mirë kështu, po mirë, po pse vetëm mua mbjetë sot të këndoj. Jo, kështu e bëjmë me ata që kam qef kur që këndojnë realisht, kështu e bëj. I bëjmë koncert. Na ploni këndohet. Pipzat këndohen. Tani kanë hyrë shumë me këngë të Jam Tiran si vjetër, Venda Lide më baden. Kurse unë këndoj Jam Tiran si vjetër. Prit tani, se kjo duhet bërë tamam. Imagjino Ylli Baka që këndon këngën Jam Tiran si vjetër. E më të gjaj sekundë, Jam Tiran si vjetër, Venda Lide më baden, Rob si unë nuk gjen tjetër, Jam fisnik dhe më baden. Mirë, tani shumë pak, do të njerëzit pothuajse se s'din gjë fare për jetën tënde personale. Po, që s'din gjë? Po nuk para ke folu për të. Unë kam një familje, kam 2 çuna binjak. Binjak? Kam gocën, çunat i kam 12 vjeç, gocën e kam 15, të 3 studiojnë tek çfarë shkollë? Thuaj. Fajkornica. Fajkornica, thot. Çunat i kam pianist. Vërtet? Ka ndjekur rrugën e babit? Kam qef unë, po mirë, shumë mirë i kam deri tani. Ke qef ti apo është zgjedhja atyre? Të dyja. Po unë kam qef. Po për të kënduar, kanë zë? Po thuajse. Çfarë babai është Ylli Baka? Njeriu mirë. Si e bën kur ja bën vetes analizën? Se prindrit artist kanë specifikat e tyre. Jeta në lëvizje... Faktikisht në lëvizje neve nuk kërkojme shumë llogari se na mungojnë edhe na merr malli shumë. Por kryesisht fundjavat lëvizin ne, përgjithsisht shumë për ditë jam në shtëpi, kështu që s'është një se më mungojmë edhe shumë. Dhe je i rrept, je natyrë që... Ja, siç jam këtu në studio, nuk jam. Do të thënë je sportiv dhe në raport. Na ikën ndonjëherë mendin, na ikën po. Të ikën ndonjëherë. Po me gocën, se me gocën duhet keshim marrëdhënie më se thonë që Goca rri më shumë faktikisht me maman, por më shumë afrohen çamarrokët se goca. Të rinçurat pastaj, se janë dhe vinjak. Janë çike më të vegjël, kupton? Nëse çfarë ka ngelur ty peng në karrierën tënde që se ke bërë akoma? Nuk më kam vetur asgjë. Asnjë gjë? Çfarë ka dash kokra qefit ke Po bërë? çfarë do bëj njëri tani? Por muzikë këngë që akoma nuk do ta bësh, ose ta rikëndosh, ose ka një këngë ose një ide tënde që se ka realizuar akoma në muzikë? Unë këtu moment jam këtu, dhe shokët e mi shkuan edhe mbaruan një këngë tjetër. Kur del kënga? Unë kam 7-8 materiale që kam nxjerr, kam shumë akoma. Po pse si nxjerr? Po si kam nxjerr shumë, nuk e di. Kështu që do të ulur ritmin. Kur do e lësh muzikën? Kur ti ikim. Do e këndosh gjithë jetën, a? Çfarë mund të bëj të tjetër? Di të bësh gjithë tjetër, çfarë bën Ylli Baka kur s'këndon? Pi kafe me shok. Nuk bën as nuk e ke menduar ndonjëherë veten jashtë muzikës, që mbas ti aksidenti the nuk i kthehe më punës, a? Ja punës, po pse kjo nuk është punë? Jo, kjo është super punë dhe është punë Shumë e lodhshme bile. shumë e lodhshme, nuk është aq e thjeshtë. Por që mua më pëlqen sepse në momentin që kam shumë marrëdhënie shumë të mira, shumë të ngrohta me gjithë kolegët, me gjithë poetët, gjithë kompozitorët, jemi miq edhe në momentin që prodhon edhe je gjithmonë në punë, është punë edhe. Nuk del koha që të Ke frik nga plakja? Gjë? Nga plakja, ke frik? Ase dhe ke frik nga plaka e bukur. Jo nga plaka, jo. Po, mirë, ma do plake një ditë. Pastaj unë i kam kënduar shpejt pleqerisë dhe që e mori. I këndova atëherë ku ishte... I ke kënduar akoma i goxha i ri. Atëherë ku i kisha flokët shumë. Po nga vdekja? Po, mirë, njërë unë e kam provuar njërë. S'kam frik fare. S'ke frik fare, e? Ma ndjen dhe. Ore, po qa do doje të shkruaj të vari? Qa mua beti po bën tani të leta ndrëgë? Qa mua beti po bën? Po se... Qa mua beti? Qa reagimi? Qyse tha? Po qa mua beti po bën?
Super reagim. Se zakonisht nuk... Se të vdesim ne këndojmë, qeshim, energji të mirë japim. Po nuk do vdesës ti se të këndosh shpirtit, të flakesh, do rojitës nga trute për të vdekur sot vdesës. E vjellë do iki këtë? Po, 100 vjetë zë rosh, se këta njerëzit që u këndosh shpirtit rojnë gjatë. Mirë, tani për ta mbyllur, Ylli, edhe njerë, do ta rikujtoj sot e arena, në qa ore fillon afërsisht, kur delti? Po, Bëj soundcheckun ata mbas orës 12. Gjithsesi shkoni pini diçka para sepse do jetë ta Ylli. përshëndesim Turin, Arenën, Anxhelën, gjithë kolektimin, Mateon, Frogën. Po, pse është atje? Po. Po, okej, përshëndesim gjithë, po sot do shkoni për një arsye të veçantë sepse atje këndon ky që është realisht superstari i jugut, Ylli Baka. Tani për ta mbyllur O moj Vlora me kuror, e kam porosit nga Albano i 2XD se e këndon pothuajse çdo javë. Po do vi me një ditë atje, ta djegim fare. Po, kur do vish? Vdesin për ty ata. Po, edhe unë vdesin për atë. Atëre, pritja themi që të përja bëjmë Albanos dhurat, ta nxjerrim edhe këtë. Pritja se... E ulim bazën, e ulim. Ule hajdutët. E ulim, gati. Atëre, zonja dhe zotrin, Vlora me kuror. Është shumë këngë ke kërkuar sot nga mua. Po tani pata. Oh, moj Vlora me kuror, të uroj 100 vjetor, të pudh detin, të pudh malin, të takoj smajl që malin. Mjafton se është palet. Unë të falenderoj pa fund që ishe dhe klipin e radhës do doja sërish ta promovoje këtu në Oktapod me kënaqësinë më të madhe. Zonja dhe zotrin ishte Ylli Baka, një super duar rokitje. Opa, i theve, s'ka që. Ylli të falenderoj. Ishte Ylli Baka, po mund të largohesh këtej të lutem. Kujdes. E përshëndesim Yllin, ndërkohë neve ndjekim pak fare publicitet, marrim veten dhe kur ju them s'keni parë asgjë akoma, nuk keni parë asnjë gjë akoma. Publicitet.